Shiko, unë kam për Big Brother shumë vite dhe di se çfarë sjell programi. Por ty në aspekt personal, çfarë të solli Big Brother? Familjen. Diçka që unë vazhdoj e them, e kam thënë një intervistë, pa dhe goxha reagime. Mendoj që nga Big Brotheri jon, Mirë, pavarësisht kësaj. Pavarësisht kësaj, se familjen ti do ta kishe krijuar, do ta kishe krijuar pavarësisht. Familjen përgjithsisht njerëzit e krijojnë majnë pjesë ose s'majnë pjesë Big Brother. Përgjithsisht ata që hynë Big Brother nuk se hynë për të krijuar familje. Për na dytë besoj edhe Sora, u kon shumë kundër me kriju lidhje mbrana edhe unë. Bile jashtë deri vonë familjas m'ka besu. Se i kom thonë që atje mbrana unë nuk bëj kësi gjona, po ja që ndodhe tamam. Po realisht, në bas Big Brother është, për çdo personazh publik, mendoj që është një farë 1 muj, 2 muj, 3 muj, që morën atë clickbaitin e jashtëzakonshëm. Që çka do që flitet për ata, është vetëm clickbait. Edhe kur flitet negativisht është edhe më i madh. Edhe fillun lojmet pa fund, për që ta dhe nëzorëm Shtalzanin që... Me pak fjallë me i prek në moral njerëzit që, shiko, është Shtalzan, mos e ngacmon.